Të nderuar televizikues të TV Cegrani Media, përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve. Shfletojmë titujt kryesor. Policia e Gostivarit zbatoi alkol testin me shoferët në komunikacion. Agjencia për punësim në Gostivar nga viti 2007 u punësuan 1550 të papunë. Shiret e lezi në takimin ndërkombëtar për përgjegjësinë e barazisë gjinore. Fjala e Nevzatbetës në kongresin tematik të BDI-së. Për këto dhe më gjërë, me titujt të tjerë na ndiqni. Kushtimi për mishin e pulës natyrale fillon nga prodhimi i grurit pa antibiotik, i cili është ushqim i pastër për zogjët që rriten të shëndetshëm. Në tërë fazat e prodhimit, pulat kontrollohen rreptësisht nga laboratori certifikuar danez, duke i regjistruar të dhënat në sistemin KIK. Në këtë mënyrë eliminohet salmonella dhe prodhohet mishi i pulës halal. Për një darkë të shijshme dhe harmoni familjare, Rose nga Danimarka në tryezën tuaj. Lastra Project, kompani ndërtimore në Cegran, ofron materiale për ndërtimtari, si dhe merret me prodhimin e elementeve nga betoni, pllaka betoni dhe gjitha format e elementeve të gatshme në ndërtime të larta. Një herit bën ndërtime bashkohore, sipas planit dhe preferencës së investitorit. Madje, objektet montuese, të cilët montohen në vend sipas kërkesës së klientit në afat 4-5 orësh. Elementet e gatshme janë prodhim i standardeve europiane, të rrafshta, të drejta dhe rezistente. Pos objekteve ndërtimore për afarizëm apo shtëpi, vila, Lastra Project tani prodhon edhe garazha e shtëpisë ndihmëse. Lastra Project, çdo plan projekt sjell në realitet. Ideal Home në Palma Mall ju sjell befasi të reja me çmime fantastike të ulta për çdo kënd. Promocion tepik 2-3 për vetëm 2000 denar. Karike për tre pesari 790 denar, jastëk nga 79 denar, jorgan topio 390 denar, taburete vetëm 690 denar. Ideal Home, ideale për shtëpin tuaj. Rio Company, firmë me renome në mbar rajonin, e gjeni rreth autostradës Gostivar Tetov, e cila ofron mermer, granit, gur, gëzhoj, si dhe shumë elemente tjera dekorative. Njashtu janë edhe distributor ekskluziv të plakave të brendit të mirë njohur Case Italiane. Aty gjeni edhe dyer të mbrendshme, prodhimi austriak. Rio Company, partner i besueshëm për cilësinë dhe korrektësinë që ofron. Liri Group, gur punues të tov. Liri Group, përpunon, prodhon, gur, natural, katror, kalderma, mozaik, dizajnet, ngjyrat, lëlëshmëria si pas kërkesës, Liri Group, partneri besueshëm, për regullimin e kopshteve. Liri Group, të tov, me depon në hyrje të Bervenicës. Kontaktoni numrat e poshë shënuar. Përcjellim ngjarjet e ditës së sotme. Sa vijnë dhe shtohen aksionet kontrolluese të policisë rrugore në regionin e Gostivarit. Një aksion i tillë është realizuar dhe gjatë weekendit që shkoi. Në intervalin kohor prej 3 orësh, pjesëtarët e policisë të pozicionuar në disa lokacione brenda qytetit kanë ndaluar 30 automjete. Te gjysma e tyre, drejtuesit e automjeteve i janë nënshtruar alkol testit. Njëri nga ato ka rezultuar që para timonit është ullur në ndikimin e alkoolit. Policia ka marrë masa dhe pasi e ka larguar nga qarkullimi në komunikacion, ja ka marrë lejen e vozitjes dhe do të përballet edhe me gjobë. Gjatë kontrollit të kryer në teren, ashtu siç kumtoi policia, janë hasur edhe 12 raste të parregullësive të tjera, siç janë drejtimi i automjetit pa leje voziteje, mos respektimi të shenjave të komunikacionit, mos mbajtja e rripit të sigurisë dhe të tjera si këto. Ndaj këtyre parregullësive, drejtuesit e automjeteve janë sankcionuar me gjoba.
Aksionet e tilla policore ditëve të fundit janë intensifikuar. Aktivitetet e tilla do të intensifikohen sidomos gjatë muajve të verës, kur edhe në rajonin më të gjerë të Gostivarit, pritet artja e një numri të madh të mërgimtarve dhe kur dukshëm, do të rritet frekuenca e përgjithshme e automjeteve dhe këmbësorve në pollok. Nga viti 2007 dhe deri tani në Gostivar janë realizuar rreth 1550 punësime pikërisht nga masat operative qeveritare të punësimit. Aktualisht rreth 1000 persona vazhdojnë të punojnë edhe pas kalimit të afateve, të para-para ligjore dhe të përfshira në kontrata. Vetëm gjatë viti 2014 në Gostivar u angazhuan në punë rreth 400 qytetarë. Interesimi ka qenë i bollshëm dhe kemi pasur suksese të mjaftueshme në lidhje me masat aktive në qytetin e Gostivarit. Vitin e kaluar punësuam diku 400 persona të evidentuar si të papunë, tha Hamzaj. Edhe përfaqësuesit e sektorit të biznesit shprehen të kënaqur nga masat e ndërmarra qeveritare. Disa nga këto firma tashmë kanë angazhuar kuadro në punë pikërisht nga lehtësimet e tilla. Ne kemi 4 këto vitet e fundit 5 punësime të cilat i kemi bërë për mes masave qeveritare. 6 muaj kanë qenë të paguara nga ana e shtetit, pastaj pas 6 muajsh, ato kanë qenë të aftësuar për të vazhduar punën edhe sot e kësaj dite, ato do të vazhdojnë të punojnë, tha Nagim Fejzi, pronar i firmës Fejzi. Ne bashkëpunojmë me Agjencinë për Punësim dhe Ministrinë e Punës së Politikës Sociale. Aktualisht kemi 28 të punësuar, nga të cilat 8 i kemi të punësuar viteve të fundit përmes masave operative qeveritare për subvencionime të personave të papunë, tha Dushan Nedelkovski, drejtor në firmën Farde. Por pronarët e kompanive private, edhe pse shprehen të kënaqur nga ajo që ofrohet, thonë se situata mund të ishte akoma më pozitive. Çdo ndihmë nga ana e shtetit është mirëseardhur, edhe pse mendojnë se 6 muaj janë pak, por sidoqoftë është një ndihmë për ato që realisht kanë nevojë për punësime, tha Fezi. Jemi të kënaqur nga ky bashkëpunim. Ka kurse të ndryshme për punonjësit, ka subvencionime për punësime nga ana e shtetit, realisht firmave ju nevojitet ky bashkëpunim dhe kjo mbështetje në drejtim të punësimeve, shtoi Nedelkovski. Në Stambol të Turqisë është mbajtur takimi ndërkombëtar me temë përgjegjësia e barazisë gjinore në buxhetimin në nivel lokal, e organizuar nga Asociacioni Njësive për Veçqeverisje Lokale të Europës Jugullindore dhe Organizata e Grave Pranë Kombeve të Bashkuara. Në këtë takim mori pjesë edhe udhëheqësia e sektorit të financave në komunën e Gostivarit, Shiret Elezi, që një herit përfaqësoi edhe bashkësinë e njësive të veçqeverisjes lokale të Republikës së Maqedonisë në Asociacionin e Komunave të Europës Jug-Lindore për Decentralizimin. Në këtë takim u diskutua për barazinë gjinore dhe rolin e gruas në procesin e vendimmarrjes, rritjen e vetëdijes së pushteteve lokale në implementimin e barazisë gjinore, në suazat apo parametrat e buxheteve lokale dhe për situatën e financave lokale dhe decentralizimin fiskal në vendet e rajonit. Pjesëmarrës në takim ishin përfaqësues nga të gjithë asociacionet e rajonit. Ishin nga Turqia, Shqipëria, Kosova, Slovenia, Serbia, Bosnia dhe Hercegovina, Kroacia, Bullgaria dhe Republika e Maqedonisë, si dhe përfaqësues të Sekretariatit Gjeneral i Nalasit dhe përfaqësues të Organizatës së Gruas Pranë OKB-s. Në zhvillimin e kongresit, pikërisht në ditën e dytë, zoti Nevzat Bejta foli si delegat për situatën në Maqedoni dhe ndër të tjera u prononcua me këto fjalë. I nderuari kryetar Ahmeti, unë si delegat ju falenderoj që ju si kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim organizuat për herë të parë në jetën pluraliste dhe demokratike në Maqedoni, kongresin tematik dhe pa kurfar dogane dhe kufizimi, çdo delegat ka të drejtë të shpreh mendimet e veta. Kjo do thotë se lideri ynë, zoti Ali Ahmeti, është demokrat dhe në shpirtin e tij e ka lirinë, barazinë dhe drejtsinë, vlera dhe elemente me të cilat shoqëria demokratike europiane ka shkuar përpara. Prandaj, dhe unë si delegat do t'jap idejt dhe mendimet e mia për situatën në të cilën gjendet vendi ynë, Bashkimin Demokratik për Integrim dhe shoqëria jonë shqiptare. Ne i dy mirë se me punë, me dashuri, me sinqeritet, viti 2014 i zgjedhjeve parlamentare ishte viti më i suksesshëm i Bashkimit Demokratik për Integrim. Prandaj fuqi në Maqedoni e ka BDI-ja, besueshmëri në Maqedoni e ka BDI-ja.
E udhëhequr nga kryetari ynë, por fillimi I vitit 2015 vendin tonë e gjeti të trazuar me një krizë të thellë politike e cila mund të ketë pasoja të mëdha për perspektivën e këtij vendi nëse nuk gjendet sa më shpejt një zgjidhje politike. Tashmë çdo qytetar pa marr parasysh kujt komuniteti I takon dhe ka të qartë se si është gjendja në Maqedoni ka ra kredibiliteti I besueshmërisë së institucioneve të shtetit. Qeveria e ka humbur besueshmërinë, institucioneve ju ka ra vlera. Por sot në këtë kongres tematik dhe që është merite e kryetarit që është e vërtet, në mesin ton I kemi të gjithë funksionarët e BDI-së, qoftë ata të cilët më herët kanë qenë funksionar, qoftë funksionarët apo qeveritarët që janë aktualisht. Ne funksionar jemi bërë me votën e lirë të qytetarëve tanë. Qoftë ish funksionarët, qoftë funksionarët aktual, mbi supet e tyre mbajnë një përgjegjësi të madhe. Nuk mund të rrim anash dhe nuk mund të gjejmë arsye të ikim përgjegjësisë në të cilën ndodhet vendi dhe shoqëria shqiptare për shkak se ne kemi qeverisjen edhe në nivelin qendror edhe në nivelin lokal. Nëse si popull, shtet formuesi I këtij vendi, nuk trajtohemi të barabartë, do të detyrohem që t'i krijojmë institucionet tona të pavarura dhe autonome në trojet tona shekullore, nga që janë krijuar kushtet dhe jemi të gatshëm për t'i udhëhequr ato për shkak se tash e kemi Shqipërinë e lirë me universitete publike dhe private, si dhe Kosovën e pavarur me universitete publike dhe private dhe ne kemi universitete tona private dhe publike, si dhe rinin ton, e kemi të përgatitur për t'i udhëhequr institucionet tona dhe të jetojmë të barabartë në shtetin ton të përbashkët. BDI pluri I pandershmërive. Ish ambasadori I BE-s në Shkup, Ervan Fuere, tha se BDI nuk ka më vend në një qeveri të tillë. Shihet qartë se kjo qeveri e ka humbur të gjithë besueshmërinë dhe legitimitetin e saj. E ka larguar vendin larg e më larg objektivitetit për në Bashkimin Evropian. Nuk ka asnjë dyshim në mendjen time se sa më gjatë BDI-ja të qëndrojë në këtë përbërje politike, aq më shumë do të mbulohet nga pluhuri I pandershmërive dhe abuzimi I pushtetit. BDI duhet të pyes veten. Çfarë do të përfitonte nga qëndrimi në të njëjtën strukturë politike, nëse parimet për të cilat është krijuar pikërisht partia nuk ekzistojnë më. Tha Fuere dhe që ishte e papritur për Ali Ahmetin. Një qasje e tillë e drejtë për drejtë është vërtet një mësim tematik, I shprehur pa ekuivoke nga diplomati Fuere I cili demaskoi maskaradën e përgatitur nga BDI-ja. Ishte shumë preciz dhe tepër konciz Fuere. Preku pyetjen enigmatike. Përse akoma BDI rri në këtë qeveri? Përgjigje nuk mund të pritet nga Ali Ahmeti, sepse nuk di të përgjigjet në këtë pytje, përveç se ka një dëshirë të flakt që do të vdes dhe nuk do të tregoj. Maqedonia qenë ka sa e ti, sa e Nikolës, zaten për të dashur Maqedonin, sa Nikola dhe pas ka luftuar. Pas ka vrar ata që nuk e duan më shumë sa I dhe Nikola Maqedonin, dhe vazhdojnë të vrasin të gjitha ata që e duan më pak se këta. Show I përgatitur do t'i kthehet bumerang, nga se me këto truqe nuk mbahen më gjallë shqiptarët. Pa asnjë shenjë shqiptarie, vazhdojnë të jargaviten për shqiptarët që kanë dele për qethje, kur afrohen zgjedhjet. Nënvellon se gjoja transparencës partiake ranë prem në safirët e shumë, të cilët nuk do t'a kenë për nder një niko qirlëk të tilë. Ti shkosh në konak njerëzve që kthyen prapa dhe mbëzorin kombëtar dhe shtrembëruan rrugën e nisur, dikur të trasuar në idealet e ndërgjegjes kolektive, është bashkëpjesmarrje në krimin politik që po bëhet shqiptarve nga Ali Ahmeti dhe Mendu Thatçi, të cilët e duan Maqedoninë deri në vdekje. Dhe tash, halli më I madh për Ahmetin dhe Thatçin nuk është Nikola Gruevski apo bombat e Zaevit, por hall të përbashkët kanë opsionet e treta. Këta dhe dishepujt e tyre druajnë nga organizimet e tjera shqiptare, të cilat I shohin si rrezik dhe I shpallin armiq, tradhtar, udhëbash. PS, BDI dhe Ali Ahmeti duhet para shqiptarve të japin për shumë çka një llogari, por duhet të tregojnë se sa u kushtoi ky tubim, sepse nuk besoj se shumica e mysafirëve, ata të largët, të kenë paguar vetë biletat e udhëtimit dhe akomodimin. Shkruan analisti Nebi Murseli në lidhje me kongresin tematik të BDI-së. Spitali I syve European EUS Hospital ka zgjedhur gjuhën maqedonase për të reklamuar mes 80% të shqiptarëve që jetojnë në Tetovë. Shqiptarët janë pacientët që paguajnë me para në dorë në çdo spital në Maqedoni dhe pak ta spitale vazhdojnë të mos I përfillin të paktën edhe me një përshëndetje në gjuhën shqipe.
Nuk është vetëm ky spital që sot injoron 80% të shqiptarëve në Tetov, janë me qindra kompani dhe institucione shtetërore që nuk e përfillin gjuhën shqipe dhe aty ku shumica janë shqiptarë. Tetovarët shprehen të revoltuar me injorimin e gjuhës shqipe nga ky spital, që shumica e shqiptarëve shërohen duke paguar kesh, pa ndihmë nga shteti dhe po ky spital as që të njësi komb. Ne paguajmë kesh në këtë spital, por ne kemi fjalët që shkojmë. Ja ku është Shqipëria, ka dhe atje spitale të syve, duhet edhe ne ta injorojmë dhe atëherë të shohim se çka do të bëj ky pa ne shqiptarët. U shpreh një tetovar për portalin. Ndryshe edhe kompani celularet çdo herë kur reklamohen në Tetov zgjedhin gjuhën maqedonase. Partia Liberal Demokratike është kundër procesit të lustrimit të gazetarëve kritik në Maqedoni. Sipas kësaj partie, me këtë regjimi pushtetit në të Nikola Gruevski dëshiron të hesht dhe diskrediton gazetarët profesional përmes komisionit për lustrim dhe me këtë dëshiron të fitoj betejen me kundërshtarët e vetë politik. Gazetarët e lustruar do të jenë krenar me vendimet që kanë marrë nga komisionet partijake, pasi ojë paraqet një dëshmi për përkushtimin ndaj profesionit gazetaresk me plot integritet dhe mendim kritik. Ky regjim shtetëror don t'i paraqes gazetarët si spiun dhe armiq në shtet dhe me këtë vetëm e konfirmon rolin atyre gazetarëve në shoqëri si luftëtar për liri dhe demokraci. Është e qartë si kristali se pas publikimit të aferave korruptive për Gruevskin dhe elitën e ti, ata me lustrimin e gazetarëve tentojnë që të defokusojnë vëmendjen nga dytësirat e tyre, thuhet në komunikatën e kësaj partie. Krye redaktorja e revistës Fokus, Jadranka Kostovska, ka thënë sot në protestën para komisionit të verifikimit të fakteve se Tome Agjev, si kryetari këtij komisioni, nuk tregon kuptueshmërinë ndaj profesionit të gazetarisë. Gazetarja Olivera Trajkovska ka thënë në protestën e sotme se Tome Agjev, si kryetari i komisionit për verifikimin e fakteve, nuk respekton profesionin e gazetarëve dhe se ka bindur delegacionin e plenumit të gazetarëve se ilustrimi i Jadrana Kostovskës është kryer sipas ligjit. Agjev ka konfirmuar se vendimi për Kostovën është sjellë me mbivotim, por ka shpjeguar se është normale që për dikë faktet janë fakte, ndërsa për të tjerët nuk janë. Trajkovska ka shtuar se bëhet fjalë për një sulm tjetër mbi avaren Fokus, por edhe për pjekje që të diskreditohet emisioni pa titull por me shkas, për të cilin tha se është gjëja më e mirë që është prodhuar nga RTVM-ja në vitet e 90-ta. Në protest, gazetarët kishin transparente Tome Naçalniçe, komisioni i frustrimit, gazetaria në hendek. Në një intervist, Jove Kekenovski thotë se nëse kryeministri është i bindur në atë që thotë, duhet në mënyrë publike të kërkoj nga ekspertët të deklaroheshin për bisedat e përgjuara. Ai nuk dha përkraje të VMRO dëpëmënes nga qytetarët në tubimet e saj. Shihi fytyrat e atyre njerëzve dhe do ta keni të qartë se a kanë ardhur për atë se duan dhe respektojnë liderin e tyre apo është në diçka pyetje diçka tjetër, thot Kekenovski. A e sheh daljen nga kriza politike në dorëheqjen dhe largimin e plot të kryeministrit Nikola Gruevski nga politika? Në të kundërtën mund të ndodhë revolta e popullit. Nuk dua që të na ndodhin ngjarjet e Bukureshtit të viteve të 90-ta, gjatë rënimit të diktatorit Nikolaj Ceaușescu, por diçka punët shkojnë në atë drejtim, thot Kekenovski. Gjithsesi, dalja nga kriza është në ndërgjegjen, moralin dhe kapacitetin demokratik të të gjithë të përfshirve në këtë aferë të papar në këto hapësira. Kuptohet që është më e mira që kryeministri të jap dorëheqje dhe të lejoj institucionet me ndihmën e miqve tan nga Bashkimi Evropian të bëjnë punën në mënyrë profesionale, thot Kekenovski. Profesues të VMRO dëpëmënes dhe të LSDM-s sot në Parlamentin Evropian, me ndërmjetësim të 3 euro deputetve dhe në nësyrin e përfaqësuesve të Komisionit Evropian, patën një dialog për zgjidhjen e krizës politike të Republikës së Maqedonisë. Siç njoftoi korrespondenti Mias nga Brukseli, eurodeputetët Ivo Vajgl, Eduard Kukan dhe Richard Hovit, në ndërtesën e Europarlamentit në Bruxell, ishin Niko Qirë të Nikola Popovskit, Nikola Todorovit dhe Ilija Dimovskit, VMRO dëpëmënëje. Respektivisht të Radmila Shekerinskës, Renata Trenevskës, Denovskës dhe Viktor Kaberit, LSDM-s.
3 euro deputetve e përbëjnë Vajgël, i cili është raportues për Maqedoninë në Euro Parlament, por edhe përfaqësues i Aleancës Liberal Demokratëve Europian, ku kanë nga Partia Popullore Europiane, dhe Hovit nga Socialistët dhe Demokratët Europian. Ata të premten theksuan se ky dialog do të zhvillohet pas dyerve të mbyllura. Si pas asaj që u paralajmërua edhe në seminarin në javës së kaluar për kulturë politikë në Parlamentin Europian, në të cilin ishte pranishme Shekerinska dhe dy deputetë të tjerë nga radhët e LSDM-s, si dhe Antonio Miloshovski nga VMRO Dëpërmëneja. Eurodeputetët nuk pritet të ofrojnë zgjidhje, por ajo pritet nga Shekerinska dhe Popovski dhe nga ekipet e tyre, ndërsa Vajgël, Kukan dhe Hovit do të tentojnë ta lehtësojnë dialogun dhe të gjejnë pikat e përbashkëta për marrëveshje të mundshme. Pritjet nga Brukseli janë kthimi i LSDM-s në kuvendin e Maqedonisë dhe dhëndja fund e krizës politike që e distancon Maqedoninë nga eurointegrimet përmes zgjidhjes institucionale dhe politike të rastit puçh dhe përmes formimit dhe komisionit kuvendor ankentues. Siç publikoi paraprakisht MIA, përveç treshës së eurodeputetëve dhe përfaqësuesve të dy partive më të mëdha politike në Maqedoni, si vëzhgues të dialogut të sotëm në Bruksel, moron pjesë edhe nga një përfaqësues të drejtorisë së përgjithshme për zgjerim dhe politikë fqinjësore dhe të kabinetit të komisarit për negociata për zgjerim, Johannes Hahn, David Kulen, i cili është përgjegjës për dosjen Maqedoni në drejtorinë e përgjithshme për zgjerim dhe Katarina Grau nga kabineti Hahn, e cila gjithashtu është përgjegjëse për vendin tonë. Nga kabineti Euro Komisarit Han të premten për mien theksuan se askush nga Komisioni Europian nuk do të ketë rol të lehtë në dialogun e ditës së hënë në Bruksel dhe theksuan se as para dhe as pas fillimit të takimit nuk do të dëshirojnë të japin kurfar komenti. Shprezat e tyre janë se dialogu do të ketë sukses. Dialogu VMRO Dëpërmëne dhe LSDM-s gjati disa orë për çka është ndarë dhe koha prej 5 ditë në 7 orë në Parlamentin Europian, nga ora 11 deri në maksimum në ora 18. Nëse ai nuk ka sukses, paralajmërohet mbajtje e një takimi të ri, i cili do të ndodhë pas festave të Pashkëve në gjysmën e dytë të muajit të ardhshëm me vendin e mbajtjes në Shkup ose sërish në Bruksel. Vjojmë më tej me lajmet nga rajoni. Kryeministri i Republikës së Kosovës, Isa Mustafa, mori pjesë në takimin e parë të Komisionit për Hartimin e Kodit Civil të Republikës së Kosovës. Me këtë rast, ai tha se duhet të krijohen kushtet që të sundojë ligjin në Kosovë, që të zbatohet ligji. Ai ndër të tjera shtoi se të gjithë juve, sepse e vlerësoi pjesëmarrjen edhe kontributin e veçantë dhe të përbashkët që po jepni për këtë fushë të cilën ne e konsiderojmë shumë të rëndësishme. Në qeveri kemi vendosur që të themelojmë një ekip i cili do të përgatisë kodin civil, një dokument të cilin e konsiderojmë tepër të rëndësishëm për fazën në të cilën ne tani po kalojmë në Kosovë. Të gjithë ne mendoj se pajtohemi që duhet të krijojmë kushtet që sundoj ligji në Kosovë, që të zbatohet ligji dhe këtë ne kemi dhënë si parim themelor të programit qeverisës që e kemi hartuar më parë. Kemi arritur që gjatë kësaj periudhe 100 ditore të kalojmë në qeveri rreth 25 ligje dhe të procedojmë në kuvendin e Kosovës, por po ashtu rëndësi të veçantë i kemi kushtuar edhe përgatitjes së kodit civil, i cili do të paraqesë dhe do të ofrojë një bazament të veçantë të zgjidhjes së problemeve tek ne, kashi kritereve dhe metodave të cilat aplikohen në vendet e Bashkimit Evropian. Si qeveri, ne mbështesim të gjitha reformat të cilat ndërmeren në reformimin e sistemit gjyqësor, në mënyrë që të kemi një sistem gjyqësor të pavarur, të kemi një sistem gjyqësor efikas dhe kredibil, që garanton sundimin e ligjit, që garanton mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të qytetarve dhe po ashtu garanton që ligjet e vendit të jenë në harmoni me ligjet ndërkombëtare, të cilat duhet të vlenë edhe për vendin tonë. Samiti i shtëpisë së bardhë mbi luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm i mbajtur në shkurt në Washington me pjesëmarrjen e mbi 60 vende përfshirë dhe Kosovën, tashmë po jep rezultate me ndryshime të ligjeve që luftojnë këtë të keqe globale. Qeveria amerikane, siç raporton korrespondenti transmetuesit publik nga New Yorku, ka përshëndetur vende të cilat me ndryshimet në legjislacionin e atyre u ndalojnë shtetasve bashkimin në konflikte të armatosura jashtë territorit të vendit.
Ne përshëndesim partnerët tan europian, të cilët kanë përmirësuar ose miratuar ligjet e reja për ndjekjen e luftëtarëve të huaj, duke përfshirë më së fundi ndryshimet në kodin penal të Malit të Zi më 18 mars, pastaj ligjin në Kosovë që u nënshkrua më 25 mars, si dhe reformat e reja në Spanjë të miratuara më 26 mars, thuhet në një kumtes të Departamentit Amerikan të Shtetit. Mëtej në këtë deklarat thuhet se Shqipëria, Austria, Azerbajxhani, Bosnjë dhe Hercegovina, Danimarka, Finlanda, Franca, Italia, Letonia, Maqedonia, Portugalia dhe Serbia gjithashtu kanë nënshkruar apo zbatuar legjislacionin mbi luftrat e huaja. Tani është e paligjshme në të gjithë Ballkanin Perëndimor që të udhëtosh për të luftuar në një konflikt të huaj, ose të bësh rekrutimin apo organizimin dhe financimin për pjesëmarrje të qytetarëve në formacione të huaja ushtarake. Këto përpjekje janë një kontribut i rëndësishëm në strategjinë tonë më të gjerë për të zbutur rrjedhën e luftëtarëve të huaj terrorist, siç diskutua në shkurt në nivel ministrash në Washington, thuhet në këtë deklarat. Kosovën në samitin e shtëpisë së bardhë e përfaqësoi ministri i Brendshëm Skënder Hyseni. Kur kanë qëndruar rreth 48 orë në qelitë paraburgimit në drejtorinë e policisë së kryeqytetit, Tom Doshi dhe Mark Froku janë izoluar brenda shtëpive respektive. Ka qenë vendimi gjykatës së lartë i cili ndryshoi masën e sigurisë për dy deputetët nga arrest me burg, të kërkuar nga organi i akuzës në arrest shtëpie. Prej pas ditës së shtunës, Doshi dhe Froku janë të ruajtur në banesat e tyre në uniformat blu të policisë në dy zonat të ndryshme të Tiranës. Betia ligjore ndërmjet prokurorisë dhe avokatëve mbrojtës të dy deputetëve, Tom Doshi dhe Mark Froku, sapo ka nisur. Por ndërsa Frokun e pret një betejë e dytë për një akuzë vrasje në Belgjikë, avokatët e Doshit kanë paralajmëruar se do të shohin çështjen deri në gjykatën e Strasburgut. Theksohet se Tom Doshi nuk ka dhënë asnjë shpjegim se pse Ilir Meta kërkon ta vrasë. Doshi u përjashtua nga socialistët në qeveri të 3 javë më parë, pasi pretendonte se kryetari i parlamentit Ilir Meta, një ish kryeministër, kishte paguar 600.000 euro për ta vrarë atë dhe një ligjvënës të Partisë Demokratike. Ai nuk ka dhënë asnjë shpjegim se cilat janë motivet e Metës për ta bërë këtë gjë. Meta ka mohuar fuqishëm akuzat. Mëtej theksohet se dy deputetët rrezikojnë deri në 5 vjet burg. Bashkia e Tiranës i ka dërguar një letër ministrit të Financave ku i kërkon që të përmbush detyrimin ligjor që taksat e mbledhura nga drejtoria e tatimeve të derdhen në arkën e bashkisë së Tiranës. Që prej vitit 2014 qeveria ka vendosur që taksat e biznesit të vogël të mblidhen nga strukturat e saj. Në muajin dhjetor 2014 në arkën e bashkisë së Tiranës duhet të derdhe shuma prej rreth 28 milion lekësh, por deri më sot nuk ka pasur asnjë veprim apo sqarim në këtë drejtim. Shohim zhvillimet në botë. Mijëra njerëz janë bashkuar marshit kundër terrorizmit në rrugët e Tunizit. Duke mbajtur në dorë flamujt të Tunizisë dhe pano ku shkruanin "Nuk kemi frikë", demonstruesit kanë marshuar drejt të muzeut Bardo, vendi sulmit terrorist ku u vran 21 turist të huaj dhe një tunizian. Duke folur gjatë një ceremonie në këtë muze, presidenti tunizian Bej Kaid Essebsi ka thënë se kur Tunizia është cak, i gjithë populli bëhet bashkë. Presidenti francez François Hollande, kryeministri italian Matteo Renzi dhe diplomatë shumë të po marrin pjesë në këtë marshim. Disa orë më parë, autoritetet në këtë vend kishin thënë se kanë vrarë 9 militantë përfshirë dhe shumë të kërkuarin Lokman Abu Sakër në lidhje me sulmin e kryer në muzeun kombëtar të këtij vendi. 12 persona përfshirë 9 sirian humbën jetën si pasojë një aksidenti masiv rrugor në Turqi. Ngjarja ka ndodhur në juglindje të vendit në provincën Sanli Urfa, teksa 7 të tjerë mbetën të plagosur. Sipas mediave lokale, 4 nga personat përfshirë në aksident humbën jetën në vend, kurse 8 të tjerë vdiqën në spital. Policia vendase deklaroi se 7 të plagosurit po marrin ndihmën e nevojshme mjekësore dhe disa prej tyre janë në gjendje kritike. Në aksident u përfshin një minibus, një makinë dhe një mikser betoni. Shkaki i aksidentit paraprakisht mendohet se ka qenë rrëshqitja, pasi autostrada ku ndodhi aksidenti në qarkun Aksakale pranë kufirit turko-sirian është e njohur për një terren të tillë
dhe që fatkesish shkaktoi edhe përplasjen e tre makinave. Kryeministri I Kazakistanit, Karim Masimov, ka nënshkruar marrëveshje me Kryeministrin e Kinës, Li Keqiang, në vlerë prej 23.6 miliard dolarësh. Këto marrëveshje u nënshkruan dje gjatë qëndrimit të zyrtarit të lartë të Kazakistanit në Kinë. Me këto marrëveshje parashihet bashkëpunim ndërmjet Kazakistanit dhe Kinës në industrinë metalike, në ato të naftës dhe të automobilave. Masimov ka vlerësuar se nënshkrimi marrëveshjeve është një start I mirë dhe tha se vendi I tij është I gatshëm për thellim të bashkëpunimit me Kinën. Kina aktualisht ja ka kaluar Rusisë në pozitën e partnerit udhëheqës tregtar në pjesën më të madhe të vendeve të Azisë Qendrore. Financieri miliarder George Soros tha se është I përgatitur për ta investuar 1 miliard dollar amerikan në Ukrainë nëse vendet perëndimore I ndihmojnë investimet private atje. Në intervistën e publikuar sot në gazetën austriake Der Standard, Soros I më tutje tha se ka ide konkrete, për shembull në agrokultur dhe projekte të infrastrukturës. George Soros tha se perëndimi mund ta ndihmojë Ukrainën që ajo të bëhet më atraktive për investitor duke I mbrojtur ata nga rreziqet politike. Ukraina ka nevojë për para të gatshme dhe investime derisa po zhvillon betejë me kryengritjen e mbështetur nga Rusia në pjesën lindore e cila ka shkaktuar edhe probleme të mëdha ekonomike. Kjo ishte gjithçka që ne përgatitëm për sot në këtë edicion informativ. Ju falenderojmë që qëndruat me ne, bashkëmirëpafshim në edicionet e radhës.